Sali Berisha e konsideron atentatin ndaj kreut lokal të PD-s në vaun e Dejës si terrorizëm shtetëror. Sulmi ndaj Bernard Ndrecës është alarmant, thot ish kryeministri, që shton se qëllimi ishte eliminimi fizik i drejtuesit lokal të djathtë. Terrorist shtetëror si pas regjistrimit të kamerave të shtëpis kanë vendos në ora 1:15 minuta të mëngjesit tritolin në makinën e tij. Fatmirësisht, vet ai shpëtoi nga ky atentat i mirëfillt politik. Përgjegjës për këtë sulm, Berisha bën Edi Ramën dhe Bledi Çuçin. Bëj përgjegjës direkt Edi Ramën dhe ministre e familjes Çuçi, mbasi policia vau Dejës dhe shefi i komisariatit silen absolutisht si një seksion i Partisë Socialiste. Me sjellje të tyre militanteske, të gjitha pistat, gjitha dyshimet shkojnë se ata janë dorest dhe organizator të këti akti. Ishkoj ministri akuzoi Ramës se me këtë atentat çeli fushatën elektorale të Partisë Socialiste për zgjedhjet. Me këtë akt terrorist, Edi Rama inauguron çeljen e fushatës të elektorale.